e ekonomisë globale. Ndjekim zotin Rama. Kështu që topa këtu për ne dhe kupa për shtëpinë e bardhë. Perandori i futbollit është këtu. Dhe është një prej shenjave mjaft domethënëse për të çfarë po ndodh në këtë vend. Kush do ta imagjinonte që në këtë vend vetëm 10 vjet më parë të ndodhte ky takim jashtëzakonshëm dhe që vetë Gianni Infantino do të ishte këtu jo vetëm si turist, por si një person që përfaqëson lëvizjen më të madhe njerëzore e që avokaton për 2034, në kupën e botës të 2034-s. Duke ju kthyer pyetjes suaj, më duhet të ndaj bindjen time të patundur që ka vende mrekullueshme që mund të jenë të varfra, por nuk ka një vend të shëmtuar që është i begat e i pasur. Kësaj ka një lidhje të drejtë për drejtë midis bukurisë dhe begatisë dhe ka një lidhje të drejtë për drejtë midis njerëzve dhe hapësirës në të cilën jetojnë. Unë besoj se nëse sot mbretëria Saudite është një model, kjo lidhet po kështu shumë me vizionin, pjesë e të cilit është bukuria, është transformimi, që është fizik, është i prekshëm dhe të tregon që gjithçka është e mundur. Synimi për ta transformuar këtë shkretëtir në Firenze 2.0, dhe kam fjalën për Firencen e Medicit, është saktësisht vizioni. Ajo çfarë po përjetojmë sot në këndin tonë të botës, që do të thotë perëndimi, është inercia, jo imagjinata, ndërkohë që ajo me të cilën ndeshemi në pjesën e Gjirit dhe në shumë pjesë të tjera të botës, është imagjinata në vend të inercisë. Sigurisht, imagjinata ushqehet nga inovacioni, sigurisht imagjinata ushqehet nga nevoja për të shkuar më lart, për të bërë kapërcime mjaft të mëdha, por imagjinata po kështu lidhet me bukurinë. Pas kthimit nga aeroporti mbrëm, pas 6-7 ditësh, munda ta shihja e ndjen menjëherë që ka një energji ndryshe në këtë vend. Ka një kuptim ndryshe të hapësirës e të bashkëjetesës, vetëm duke parë skulpturat e gjelbra në të dyja anët e rrugëve. Ndonjëherë nuk është mënyra se si njerëzit, duke qenë se herë njerëzit më akuzonin kur isha kryetar bashkie dhe fillova të lyej me bojë ndërtesat e qytetit dhe më thoshin që kjo është një fasadë, kjo është kot. Megjithatë, ju thash imagjinojeni një mëngjes, njerëzit dalin nga shtëpia pa u kujdesur se si duket ai ose ajo. Imagjinoj çfarë makthi do të ishte në qoftë se njerëzit nuk do të kujdeseshin për mënyrën se si dukeshin, sepse është krejt gjë tjetër. Unë kam bindje të patundur për këtë dhe kam përshtypjen që për një kohë të gjatë në pjesën tonë të botës si kemi marrë gjërat shumë të mirëqëna, ato që kemi, dhe kemi konsumuar të gjitha ato çfarë trashëguam nga ata që menduan për të bukurën dhe tashmë jemi tek inercia e mërzitshme. Ja pse, ose po themi një nga arsyet pse në anketën tuaj ka një ndjesi që jeta ime po ecën mirë, po vendi nuk po ecën mirë, dhe kryesisht në ato vende që janë parë për një kohë të gjatë si vende ku gjërat kanë shkuar mirë, po përballen me mërzinë e inercisë, me këtë dëshpërimin që asgjë nuk ndryshon, ndërkohë që gjërat që ndryshojnë për keq, ndërkohë që është histori krejt tjetër në këtë pjesë të botës. Çdo gjë ndryshon për mirë. Kështu unë besoj që ka ardhur koha që ne të jemi më
përullur e të mësojmë nga Gjani. Ai është europian, rrethohet nga forcat e vjetra, tradicionale, por është tërkohën me ato që janë të reja, forcat e reja, dhe tregon që ajo çfarë ndodh në Europë mund të ndodh në Katar, mund të ndodh në Arabinë Saudite, në Marok, dhe mund të ndodh edhe në vendin më të paditur për futbollin që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, e vërtet. Ray Dalio nuk je vetëm një investues, por edhe një person që ka studiuar ciklin e gjatë të historisë. Çfarë përshtypje ke nga deklaratat e para nga një udhëheqës europian, nga një udhëheqës prej Azisë Madhe, nga Amerika Latine e nga Afrika? Çfarë të frymëzon? Njerëzimi. Kjo është ajo çfarë kemi të përbashkët, dhe po merremi me pyetjen se si të ecë më mirë. Do thoja që spari është realiteti dhe pastaj aspiratat. Duhet jemi realist, çdo gjë funksionon si një makineri me një raport shkak-pasojë. Kush ka në dorë levat e pushtetit për t'i ndryshuar gjërat. Dhe pastaj, pasi jemi marrë me të gjitha përparimet që është inteligjenca artificiale, standardet e jetëgjatësisë, shumë gjëra, gjë e më rëndësishme është që ti bësh njerëzit të merren me njëri tjetrin, le ta quajmë spiritualitet. Në të gjitha besimet fetare ka një element përbërës se si njerëzit duhet të trajtojnë njëri tjetrin. Dhe është e njëjta gjë në të gjitha besimet tona fetare. Bëj për tjetrin atë çfarë do të bëjmë për ty, apo karma, që është e njëjta gjë. Pra çfarë nuk kupton kjo nga ana tjetër është kauza e së mirës së përbashkët. Pra, si ndodh, kujdesem për veten, për familjen, kujdesem për komunitetin, a mund të shkoj në një nivel më lartë dhe të kujdesem për atë çfarë ne e quajmë spiritualitet, lidhja me natyrën, a mund të kujdesemi për njëri tjetrin, çfarë do të zgjedhim? Gjatë studimit të 500 vjetëve të historisë, zbulova që ka vetëm 4 gjëra që vendet tona duhet i bëjnë që të kenë sukses. Së pari, arsimoni mirë fëmijët tuaj. Nëse mundeni, ti edukoni, ti arsimoni. Sinqerisht, mendoj që ka diçka thelbësisht të gabuar në faktin që ka një nxitim të përditshëm për të riarmatosur, për të menduar, për të folur e për të punuar gjithmonë më tepër për më shumë armë. Ndërkohë që nuk ka një plan paqeje, që do të mund ta shihje, ta lexoje e të mendoje mbi të. Një Europë që nuk ka planin e saj të paqes, një Europë e cila për vite me radhë e buri veten në autopilotin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe pastaj kur gjërat atje ndryshuan dramatikisht, do të thoja, nisi të rizbulonte fjalën armë pushim, që ishte hequr nga fjalorit gjithme. E megjithatë, ka ngecur në një pozicion që përqendrohet vetëm tek armatime. Pra të ngecësh në këtë pozicion që të mendosh vetëm për armatimet dhe jo për bisedimet e paqe,
është shqetësuese. E di si fakt që jam udhëheqësi më i gjatë mes udhëheqësve Europian, por gjithmonë mbaj parasysh që përfaqësoj një vend shumë të vogël, kështu që nuk më takon mua që t'i bëj leksion askujt apo të them se çfarë duhet të bëjnë të tjerët, por si një Europian i palëkundur, ndihem shumë i shqetësuar dhe i trazuar nga fakti që fjala bërthamore është shndërruar në diçka normale në fjalor. Ndërkohë që vetëm disa vjet më parë, fjala nuk përdorej nga askush. Kërcënimi i nënkuptuar apo i hapur përmes medias sociale, i forcave të mëdha përsëritur me raketat bërthamore në Kuriz është çmenduri. Kur e sheh të gjithë këtë, e kupton, ka një fjalë që thonë italianët, një dush modestie, progresie, që do të thotë Europa në përgjithësi, duhet të marrë një dush progresie dhe të përpiqet të reflektojë më shumë se çfarë po ndodh në pjesët e tjera të botës, se të përpiqet të mësojë dhe të rinis, duke mos e marrë legitimitetin e vet moral të mirëqen, e si diçka që i jep të gjitha arsyet për të shkuar në një